me të veç, mirë se erdhe zoti Mehmeti. Mirë se erdhe gjithashtu. Nuk e di nëse bëra ndërlidhjen e sakt, pra a shihet ekonomia si shpëtim për të dalë pikrisht tek arsyeja edhe për çka jeni ftuar në një konferencë që do ta ketë target pikrisht çështjen ekonomike. Pikrisht, do thotë faktori politik është ajo e cila edhe sjell vështirësi edhe në zhvillimin ekonomik. Çfarë do përplasje që të ketë mes Prishtinës dhe Beogradit, ne në Lugin psojmë jo vetëm anën politike, por edhe anën zhvillimor. Andaj edhe Unioni afarizoi vizionin për Preshevë Bojanos Medveq. Është hera e dytë që po bëjmë konferencën e radhës, ekonomia shpëton Luginën. Vitin e kaluar kena pasur një sukses jashtëzakonisht madh, ku nga kjo konferencë kena dalë me 6 konkluzione, ku shumica prej tyre janë realizuar. Tani me 27 shtator ora 10, ora 11 fillon konferenca një ditore, ku në atë konferencë janë të ftuar shqiptar prej 20 shteteve të ndryshme, por ka edhe ndërkombëtar, do thotë njerëz të huaj, biznesmen të ndryshëm, të cilët kanë shpreh dëshirën që të vinë në këtë konferencë, duke e marrë parasysh konferencën e vitit kaluar, kurse ne në Lugin kësaj herë janë përgatitur shumë më tepër dhe më mirë në krahasim para një vitit, dhe ne mendojmë se ekonomia është një faktor kryesor ku mund të ndikojë në parandalimin e shpërnguljes, e pse jo, edhe ata të cilët kanë shkuar të kthehen në vendin e tyre, në shtëpitë e tyre, duke siguruar një vend të punës me një standard ku ne mendojmë se të jetë i ngjashëm si me ato në Evropë. Konferenca do të jetë dy ditore, apo jo, një ditë që përmendet me 27 dhe me 28 shtator. Po, konferenca do të jetë një ditore, mbrenda në sallë ku do të jenë mbi 60 panelistë, azon trojes do të jenë mbi 60 foljes dhe do të kemi mbi 100 mysafir të cilët do ta vëzhgojnë këtë konferencë dhe mandej ditën e dytë i kena disa vizita në për disa prodhues ton aty në Preshev, ku ne kena jashtëzakonisht mjaft prodhues, mirë po disa nga ato nesër ditën e shundë, do të thotë me 28 shtator do t'i vizitojmë drejt për drejt në prodhimtaritë e tyre. Po thoni se 6 konkluzat e konferencës së parë janë adresuar, apo po, ose një pjesë e konsiderueshme tyre? Gati se gjitha janë të realizuar. Cilat, për shembull, parafërsisht janë ato që kanë lëvizur, themi në favorizim të bizneseve ose të mbajtjes gjallë të ekonomisë? Absolut. Konkluzioni i parë ka qenë që kjo konferencë të jetë vazhdimsi, çdo vit të jetë tradicionale, ku në Luginën e Preshevës çdo vit të ketë një konferencë me motën ekonomia shpëton Luginën, konferencë ekonomike. Vitin e kaluar kishim Preshev, këtë vit e mbajmë në Bujanos, vitin e ardhshëm mendojmë që do ta mbajmë në Medveq. Dhe kjo ishte një ndër konkluzion. Konkluzioni i dytë ishte që Unioni të krijojë rrjetizimin e Unionit dhe firmave tona nëpër shtete të ndryshme, duke filluar së pari nga Kosova, Maqedonia, Veriu dhe Shqipëria, këtë ku edhe kemi bërë. Mandej kena krijuar edhe rrjetizimin me rrjetin global shqiptar, me rrjetin shqiptar Zvicrën Qendrore, dhe ashtu në Turqi, kështu që ne e kena realizu këta, dhe të gjithë këto që i ceka do t'jenë prezent në konferencën tonë. Mandej ishte edhe propozimi nga vetë Lazim Desani, ku e mendoj që duhet të ketë një zonë të lirë, dhe ne këtë vit, fillim vitin e ardhshëm, mendojmë që do të përfundoj zona industriale, ku do të filloj fillimisht me 6 parcela, ku investitorëve tonë ja mundson që të vinë në Preshev dhe ta kenë një parcel me standarde shumë të mira, si nga ona infrastrukturës, ashtu edhe rrymës, dhe kështu me radhë konkluzionet e tona do t'i paraqesim të vitit kaluar, realizimin e tyre dhe mandej prehapim diskutimin, ku dhe temë diskutimi kryesore do t'jetë sfidat e biznesve dhe prodhuesve tonë në Luginën e Preshevës, pasi që ne e shohim veten tonë pikrisht të izoluar në atë pjesë Serbinë Jugore apo Kosovën Lidore, si do të që ta quajnë. Dhe pikrisht, përveç aspektit politik ose të sigurisë, shqiptarët e Luginës edhe përshka këtë pamundësis pra për të zhvilluar ekonomikisht, shpesh zxedhin ikjen ose braktisjen. Dhe kjo ka qenë një shqetësim bukur i madh që përfshin tri komunat në këtë pjesë. Që është gjendja aktuale, pra ekonomike, Luginë Preshevës, a është reale shqetësimi ose alarmimi që shprehet në disa momente? Po si që ca këmë fillim, faktori politik është i cilë aja e zbe zhvillimin ekonomik. Mandej me mos zhvillimin ekonomik të rritë të cilët nuk kanë vendet punës, fillojnë vesh më largu prej Preshevës. Mandej gjithandej shtetet balkanike kanë marrë këtë fori, ku gjithë dojnë të shkojnë në Gjermani, Zvicra, Austri, gjithandej ku ata mendojnë se është më mirë, mirë për Preshev, për dalim, trojeve tjera shqiptare dalon problemi, sepse ne kemi problem dhe me pasivizimin e adresave. Çdo i ri i cili emigron për një kohë të caktuar,
për të punuar në shtetet perëndimore, ai rrezikohet dhe me pasivizimin e adresave. Pikrisht ishte dhe kjo protesta e para disa javëve në Bujanos, e dje ishte edhe në Preshev, ku ne kërkojmë parandalimin e pasivizimit të adresave dhe pse jo atyre të cilët ju kanë pasivizuar adresat që të rikthehen. Dhe faktor, do të thotë ekonomia është një faktor i cili mund t'i kthejë rinin tonë, i cili apo mund t'i mbaje këto pak të ri që kanë mbetur luginën në Preshevë. Si është gjendja realisht ekonomike në Preshevë në përgjithësi? Çfarë lloj biznesesh ka, sa mund të jenë prodhuese, a ka treg më pastaj për të zhvilluar? Çfarë ndihmon Kosova pikërisht për të plasuar produktet e luginës në qoftë në Kosovë ose madje edhe në Shqipëri? Po. Në Preshevë zhvillimi ekonomik është jashtëzakonisht mirë. Ne kemi prodhues dhe biznesmen jashtëzakonisht të shkëlqyeshëm dhe kena fabrike apo mini biznese jashtëzakonisht shumë. Nuk ka, do të thon Preshev janë mbi Preshev dhe Bujanos janë mbi 600 biznese të regjistruar, prej tyre janë diku 100 biznese të cilët bëjnë prodhimtari të ndryshme. Andaj dhe ata kërkojnë një zhvillim dhe kërkojnë produkte të tyre që të plasohen në vendet perëndimore apo në shtetet fqinjë si në Kosovë, Maqedoninë e Veriut apo Shqipëri, sepse Preshevë vetë nuk ka kapacitet të prodhojë dhe të vetë ekzistojë brenda Preshevës dhe Bujanosës. Kështu që ne pikrisht është ky problemi dhe pikrisht është kjo thirrja e konferencës ku ne kena mundësi aty me prodhues që të ndihmojmë me bizneset afarisë tonë të cilët veprojnë jashtë vendit tonë që t'i hapin dyrt në për shtetet perëndimore. Dhe kjo është misioni edhe i unionit afarizve, që çdo panajër, kudo që ka në për perëndim, t'i ftojmë bizneset e tona dhe sa ma shumë t'i bëjmë rjetinizim. Po, jemi t'u kriftuar, këna pasën panajire të ndryshme dhe kanë ardhë dhe kanë pasë suksese. T'ja kujtojmë se prej vitit kaluar, prej konferences e kaluar, deri në këtë konferencë është dhe të fishuan transporti i eksporti i produktëve tonë. Kjo t'la me kuptu se këna pas një sukses jashtëzakonisht të mirë. Po në Kosovë? Edhe në Kosovë. Dhe se tash qeveria tazëm e Kosovës shpesh flet për këtë ndimin që po ja bën luginës së Preshevës. Dhe gjatë, thashë më herët, çdo përplasje politike ndikon në zhvillimin ekonomik. Ta kujtojmë kohën kryeministrit Ramusha Aredina kur ndoi embargo me 100% taksën. Kjo neve na ka dëmtuar jashtëzakonisht shumë. Dhe na kalon mbrapa shumë. Po njëkohësisht dhe nga kjo qeveria Albin Kurtit, e cila ndoi embargo për gjithë, edhe për këtë po flitet, për punën e importeve. Po, pikrisht këtu desha të dal, ka pas një pengesë në fillim jashtëzakonisht të madhe, mirë, por kena gjetur një mirëkuptim në hap shumë të shpejtë, duke i falënderuar dhe këshilltarëve të cilët i kena nga Lugina e Preshevës, Ragmi Musafi dhe Ardita Sinani, së bashku dhe Unioni Afarizë Vizioni me prodhuesit tonë që i kena në Luginë Preshevës, kena reaguar dhe kena kërkuar që këtyre prodhues që lejohet të hynë produktet e tyre në Kosovë dhe kjo ka ndodhur. Do thotë prodhuesit tonë shumica prap bëjnë transportin këtu në Kosovë dhe kjo neve na ndihmon jashtëzakonisht shumë se na nuk kena treg tjetër. Do thotë produktet e tona në Serbinë Qendrore për këtu absolut, nuk na lënë asgjë. Si marrin parasysh, janë shqiptarë. Absolut, ato çdo produkt që hyn nga Lugina e Preshevës apo që ka titra shqipe aty, ata nuk ti pranojnë. Si ndesh Beograd, ndesh në qendra tregtore kudo që janë, bojkotojnë produktet e tuana. Dhe na destinacion të vetëm e kena Kosovën, Shqipërinë, Maqedinë e Veriut dhe shtetet perëndimore. Dhe kjo është duke ndikuar shumë. Faleminderit rrjetit bizneseve, faleminderit Odës ekonomike, Maqedonisë veri perëndimore, të cilët janë të bashkëpunuar me neve shumë, Oda ekonomike e Kosovës, Dhoma tregtare e Shqipërisë, dhe kështu ne mendojmë se Unioni është duke përmbush konceptin dhe vizionin e vetë për shka dhe është themelu. Dhe kjo konferencë do të jetë një diskutim për sfidat e prodhuesve tonë, ku pikrisht aty prodhuesit tonë do të deklarohen vetë me çfarë probleme ballafaqohen dhe cilat janë kërkesat e tyre dhe ne mundohemi ato kërkesa të realizojmë ti përmbushim. A janë këtu vetëm me sfida pra që bashkë shumë i diskutuam, a ka edhe sfida tjera në tazëm ato vetëm me shtetin e Serbisë pra që nuk i përkra, nuk i ndihmon, madje mundon ti pengoj ose çka. Ajo është ashtu kështu e ndodhshëm. Qeveria e Serbisë ka krijuar një trup koordinues, një mekanizëm që është i përcaktuar për Serbinë Jugore
Dhe ati ka manipulime, ati nuk pikrish edhe gjevë të cek në protestën, sepse nuk jemi të knashur edhe forma e trupit koordinu si funksionon. Mandej na jemi kritik edhe ndaj odës ekonomike të Serbisë si ka funksionun të risot. Dhe ne mendojmë që qeveria e Republikës Serbisë duhet gjithsesi të miret me shqiptarët e Luginës e Preshevës dhe të kryoj fondacione. Mirë po, këtu në këtë konferencë kanë me marë pjesë dhe 5 ambasadat të ndryshme, duke filluar ambasada Amerikës e Gjermanijës e Austrisë, ku dhe me ambasadet të ndërkombëtarëve në akredituar në Beograd, do t'i diskutojmë këto problemet e tona. Dhe unë e mendoj se këto probleme shumë shpejt do t'jenë tem diskutimi edhe në qeverinë e Serbisë, dhe për ndryshëna nuk mundin të ekzistojnë, përveç probleme politike që i kena edhe izolimin ekonomik. Ajo që është qelësi kryesor, ku një popullat mund të ekzistoj dhe të qëndroj në trojët e veta. Këtu... E që pikrisht, temi alarmimi situatës, ose dhe ngritja qështjes dhe faktorin ndërkombëtar mund të ketë ndikim, me pasaj që ndryshej qasje, po, përjashtuse, diskriminuse. Mund të jetë edhe mekanizmi vetëm që mund të nëndimuj neve. Reagimi ndërkombëtarve është ajo pikrisht që Serbia i frigohet, se sa për neve na kena pezullu kësën probleme, kena ngritë kësën probleme, zdi sërë, po kurse ja marë parasysh, andaj dhe ne kena mund një mundësi jashtëzakonisht mirë, që ti drejton me kërkesa dhe me argumentet të sakta ambasadave ndërkombëtare në Beograd, sepse ne kërkojmë ndihma të lloj-llojshme. Tja kujtoj se 2016-ën ambasada e Austrisë ka ndarë mbi 40 milion euro në Serbi për zhvillimin e bujqësisë, por s'ka arrit asgjë në Luginën e Preshevës. Kështu që ne duhet patjetër këto probleme të ngritim dhe të diskutojmë. Unioni është i përcaktuar edhe për zhvillimin e bujqësisë, sepse ne kemi mbi 1000 bujq të cilët janë aktiv. Absolutisht që ka shumë mundësi e mirë, pra pikrisht përfasusve të ambasadave me adresu këtë probleme se këtë parat që japin, miliona euro asnjë nuk shkanë tek shqiptarët. Pikrisht. Në dalim ka qasja atyre që ta zëme kanë për Serbet në veri të Kosovës, ose në vendet tjera. Absolut, djetë se Serbia shka ban për Serbet e veriut, kurse neve shqiptarëve në Luginë të Preshevës munduat në gjitha format të diskriminojë. Përveç asojnë politike ma është dukëshu, na kena probleme përdërimin e simboleve, kena probleme tekse shkollore dhe një ndërtasha dhe zhvillimi ekonomik, të cënë Serbia nuk e dëshironë një gjëtë të bëjë. Serbia ende, para ndërkomtarve, para qëtë, Serbin ju gore si zone rezikuar. Andaj dhe investimet për ndërkomtarve janë shumë pak të në Luginën e Preshevë, sepse e shofin si një rezik, edhe pse... Unë ju garantoj se Luginën e Preshevës situata është shumë më stabile se vetë në Beograd që është, sepse mrenda një vitit nëse mormi nuk ka të regjistruar asnjë incident ndërretnik apo incidentet të ndryshme. Nuk kena, gjithë shka është në regull, është gjithë shka paqe, gjithë shka funksionon si gjithë vend tjetër. Por Serbia ka dëshirë këtë problem të apizulloj, edhe pse nuk ka asnjë problem. Ose këtë vatër të lësë i kësër, me mundësi destabiliteti ose... Pikrish, kurse anën tjetër, gjenë strategjien të cilën e ka Luginë e Preshevës nuk e ka asnjë vend në Balkan, sepse ne egzistojmë në trekanqin Maqedonisë Veriut, Kosovës dhe Serbisë, e kuruda dhe autostrada kalon në përmes Luginës e Preshevës, dhe kja është pak e papranushme, sidomos kër e kemi parasysh eksportet mes shtetit të Serbisë dhe Shqipërisë arrin mbi 500 milion euro në vit, kurse gjdo sand kalon në përmes Luginës e Preshevës, por neve në Luginë e Preshevës në kanë anashkaluar. Dhe këtu, në pikrish në këtë konferencë, me odën ekonomike të Serbisë, cila do tjetë prezent, dhoma trektore e biznesëve në Tiranë do tjetë prezent. A përjëndimën oda ekonomike Serbisë, të pak të në aspekt ekonomikë? Deri tani jo. Hiqë. Tani imi duke në këtë konferencë, kena mingritë në temat të tona. Ka pasur takime në dërmjet odave të Kosovës e... Po, ka pas takime dhe ka vazhdimisht takime. Janë ngritë që është edhe në dialog, ku kanë marë pjesë në disa raste. Ju njoftoj se në këtë konferencë është oda ekonomike Serbijës, oda ekonomike e Kosovës, dhoma trektare e Tiranës, andaj këse ere nuk do t'i lojmë të janë ashkallojnë temat. Me ka lupo bashkë. Jo, këse ere kena dytë ku do t'i mbojmë deri në arritjen e një kompromisi apo një letësie për qytetarët e Luginës e Preshevës, për prodhu se Luginës e Preshevës nuk mundëm që të diskriminohen, pa mvarsisht, politikat, nivellit qëndrojë se qëfar politike bëjnë, ne nuk guzojmë odat ekonomike të asni shtetë nuk guzojmë të anashkallojnë. Andaj dhe për ceki se të 4 shtetëve fëqi i kena odat ekonomike në trojezë. Dhe këtu do të hapën dhe diskutime për gjitha sfita që i kanë prodhu se tonë dhe ne kërkojmë zgjidhje. Zgjidhje përmbajtësore dhe afatgjate. Për ndryshën nuk mund vetëm
Përveç odave ekonomike dhe përfaqësive diplomatike ambasadave, a ka lider tazëm të shtetit ose përfaqësues të paktën të ministrive përkatëse që kanë si domen të imi aspektet në zhvillimit ekonomik? Në fillim, kërë kena dërgu ftesën... Ose ka pas refuzime? Jo, ka edhe refuzime, normal që s'kan pas mundësi agenda të ngarkume, për ndryshën nga Kosova, Artana Erzanulli ka konfirmu ardhjën, nga Shqipëria zëvendës ministri ekonomisë ka konfirmu, mandej dhe një disa këshiltar të kryetarit bërësis Rion Velia. Se përgjështë është i rëndësishëm edhe nivelli, pra. Absolut, edhe këto, edhe pjesët diplomatike në nërë. Ose ministra është i bje që... Në tres, du në të hapën temat reale dhe serioze, ku ne mund të zhjim dhe këtu nuk mund të ikim dhe politike, se cila është një faktor destabilizus për zhvillimin ekonomik. Andaj dhe ne kërkojmë këtu, kërkojmë të dalim me proces verbale konkrete dhe këto proces verbale nuk do të jenë të mbarëra vetëm nga unioni që të i realizojmë, po do të jenë të mbarëra dhe nga odet ekonomike të cilë do të jenë pjesëmarës ati që të në ndihmojnë për të arritë qëllimet e tona. Ndryshe nuk mundëm. Absolutisht, po. Sa për kujtim, Kanal D do të transmitoj realisht këtë konferencë, ose pritet të transmitoj këtë konferencë, dhe është rëndësishme me pasë që ka komë diskutu edhe cilat ka me qenë pikat pikrish që duhet me zënë vend në veshën edhe se cilit ministrën e politikani, për edhe ndërkomtare me theksë dhe qanë. Falemderit shumë, zotë i me meti. Falemderit dhe nga Kanal D dhe falemderit që jini gati edhe për ta përcjell këtë konferencë. Ashtë një kontribut jashtë zakonisht i madhë. Faleminderit. Absolutisht, në përkrajt çdo shqiptari, kudo që jeta ne vepron. Faleminderit. Faleminderit shumë. Do të shkputemi për pak marketing të ndërruar.